Spitali Rajonal Elbasanit Xhafer Kongoli është tashmë një ndër institucionet spitalore model në vendin tonë. Investimet e realizuar në të gjithë korpusin e tij kanë sillë përmirësimin e ndjeshëm të shërbimit dhe ndryshime rajonore në infrastrukturën spitalore, por edhe në fushën e teknologjisë, imazherisë dhe laboratorit. Praktikisht pavioni i kardiologjisë është me të gjitha kushtet, sidomos për pacientët kardiak, pacientët me insuficiencë kardiake që trajtohen këtu në ambientet tona, të cilët për shembull ajrin e kondicionuar e kanë të parë në këto temperatura të larta, gjë që ofrohet në shërbimin ton. Dhe kjo është një arritje shumë e rëndësishme. Jo të gjitha spitalet dhe pavionet e kanë këtë gjë. A ka fluks pasi spitali ju e rajonal ofron shërbim për rreth 450.000 banor? Ka pasur ngarkesë, sidomos të pacientëve kardiak kronik për shkak të vapës dhe temperaturave të larta, vinë të dekompensuar. Mësohet që është shtuar një mjekëri në kuadrin e projektit 100 mjek për Shqipërinë. Aktualisht jemi 3 mjek kardiolog dhe pritet që të vijë edhe një mjek tjetër për të mbuluar shërbimin e kardiologjisë në qarkun e Elbasanit. Ky spital ka 60 linja oksigjeni që mund të përballojnë më së miri të gjitha emergjencat shëndetësore që mund të ndodhin. Më parë shumë pacientë ishin të detyruar të drejtoheshin në qendrën spitalore universitare Nën Tereza në Tiranë për të marrë shërbime të ndryshme. Spitali Rajonal Elbasanit ofron shërbime të specializuara për më shumë se 400.000 banor. Rikonstruksioni pediatris me vlerë 330 milion lek që ka përfshirë një sipërfaqe rreth 3000 metra katror si spital, ka bërë të mundur rritjen e kapacitetit në 75 shtretër, ku 15 janë shtretër të urgjencës dhe 60 shtretër në shërbime. Në këto ditë të nxehta vere, fluksi i paraqitjeve në spitalin e pediatris ka variuar rreth 80 fëmijë në 24 orë. Kryesisht vijnë fëmijë me bark dhe me dvjella, vijnë fëmijë me temperatura të larta, vijnë fëmijë me pickime dhe me këto janë më rrallë, domethënë me pickime nga insekte, se tani në verë kemi më shumë të tilla raste dhe kemi edhe fëmijë me Covid, ashtu si në gjithë Shqipërinë, edhe fëmijët e vegjël ne janë shtuar rastet me sëmundjen e Covidit. Janë raste të rënda? Jo, nuk kemi pas, fatmirësisht nuk kemi pas raste të rënda. E kanë kaluar fëmijët, e kanë kaluar shumë lehtë. Të paktën fëmijët që janë paraqitur në spitalin ton, stafit ton janë atashuar 2 mjekë të reja pediatri që sapo kanë mbaruar specializimin e pediatrisë. Krahas kushteve në infrastrukturë dhe në aparatura, të cilat siç ishin edhe vetë janë të mrekullueshme, është tuar dhe stafi duke bërë që ne të na rritet cilësia e punës dhe t'i ofrojmë një shërbim sa më të mirë pacientëve tanë. Pediatria osiguron trajtim të specializuar me shumë se 20 fëmijëve që marrin shërbim çdo vit në këtë spital. Në përmirësimin e shërbimit ka ndikuar jo vetëm investimet e realizuara, por edhe shtimi i numrit të mjekëve. Atëherë unë jam duke qenë Angela, zyrtarisht kam filluar punë në pediatri ditën e djeshme, sot është dita e dytë e punës, si mjekë me kohë të plotë specialiste pediatre. Por që për mua është fakt viti i tretë i punës në këtë spital, ndjehem shumë e kënaqur për arsye se pas specializimit pa mundësi që të vim një herë në vend lindje. Unë personalisht jam rritur dhe familjen kam në Elbasan, kështu që mundësia për në pas specializimit të vjen në Elbasan ishte gjë më e mirë që më ndodhte. Shumë e kënaqur për arsye sepse përveç faktit të afërsisë që tashmë kthehem për të jetuar me familjen, edhe fakti që unë stafin e njoh në vitin e tretë të punës, qoftë mjekët, infermierët, kanë shumë lehtë për të punuar. Dhe përveç taj, përveç me do vidhe një mike tjetër pediatre, që është mikesha ime, ne kemi mbaruar 4 vite specializimi dhe bënë edhe më të letë punën. Që, tash, njihemi qofë për metodat e punës, gjithka. Një plus tjetër për ne, faktën që zhjodhe në Elbasan, është dhe fakti që tash për ka investime në të gjithë spitale, po veçanërisht për pediatrin që unë ndjej më tepër sepse këtu kam pas eksperiencën e punës nga një godinë e vjetër pa infrastrukturë prej shumë vitesh, ndoshta kur unë vetë kam qenë paciente në këtë spital. Tashmë është komplet një godinë e transformuar, qoftë për pjesën e pajisjeve aparature, por edhe për pjesën e ngrohjes, ajrimit dhe gjitha që absolutisht kam munguar më parë. Që e bën shumë të lehtë punën tonë, sepse jo gjithçka është vetëm një stetoskop edhe një vizitë e përgjithshme tek fëmia, por të duan edhe mjetet për të mbështetur absolutisht edhe personeli. Pacientë të ndryshëm apo qytetarë që intervistuam shprehen të kënaqur për kushtet dhe shërbimin që marrin. Kam bërë skanerin edhe më kanë thënë tash në orën 12 e vitë marr përgjigjen, marr letrën. I t'ja çoj doktorit. Si ndiheni me shërbimin? Në këtë spital marrim shërbimin 24 orë. Kushtet janë shumë vëllore. Kur erdha këtu që gjenje shumë të ranë, por shërbimi shumë i mirë i këtyne që në prunë këtë gjenje, se ishe thushe i maru kur erdha.
shku në një smurë kronike, jam operuar 3 herë në zemrë, edhe 6 herë bërë fibrilacione. Më këtë vim shumë herë shtrom në spital. Jam e kënaqur për shërbimin. Jemi shumë të kënaqur. Sidomos nga doktorat, na vinë në orën 8, na vinë në orën 2, na vinë në orën 8 darkës. Për kontrol. Ne shalë të shkutu edhe i femiret, i kemi nga dyshmëri. Në rrinë, në pytin që i ke tensionin, si vuan, që a ke, me shalë të shkutu, ime shumë të knajo. Dash nga ushimi, dash nga pasërtia. Spitali Rajonal Elbasanit është shembulli më i mirë i modernizimit të spitaleve pediatrike dhe transformimit të tyre në spitale miqësore për fëmijët. Sëmundshmëria në këto kohë ka qenë rrogja, domethënë e rritur, sidomos në pas status febrile, ato kanë dhënë është dhënë ndihmë e parë domethënë në urgjencë, përsëri dhe një pjesë e mirë domethënë që nuk kanë saturimet të ulura, kanë marrë shërbimin dhe përsëri janë ndjekur nga mjekët e familjes në qendrat të parsore. Cili është fluksi ditor në këto ditë me temperaturat larta? Normalisht fluksi është i rritur, është domethënë mund të kemi domethënë një 12 orash të 60 ose ndër 70 raste në cilat paraqiten në urgjencë. Shumica e rasteve zgjidhen në urgjencat aktualisht, sepse ne jemi të kompletuar me të gjithë pajisjet nevojshme, gjithashtu dhe shërbime ditore i marrin komplet, domethënë dhe ka pas domethënë raste shumë të veçanta të cilat mundi kemi nisur edhe në për spitalet terciare. Më bë 35 vjet që punoj në spitalin Xhafer Kongoli të Elbasanit, sot spitali rajonal Xhafer Kongoli. Duke parë kohën që unë kam filluar punë në Elbasan dhe sot që unë përja të intervjis, kemi një ndryshim midis të zezës dhe të bardhës, ku sot është e bardhë. Janë të ndryshime që vetë ju i patë, nuk ka ku të shkoj më mirë në krahasim me ato vite. Sot Spitali Elbasanit është i pajisur pothuajse me të gjithë specialistat. Pra kemi shërbimin e kirurgjisë, maternitetin, pediatrinë, kemi kardiologjin, kemi orëllën, okulistikën, ortopedin, infektivin, nefrologun, gastroenterologun, endokrinologun. Pra, në përgjithësi jemi të plotësuar. Këto ditë, ne na shtuan një armat për pres mjekve specialist, është për të theksuar shtimi i dy pediatreve, ku ishi pak deficitar në këtë pikë, të cilat në këtë spital që shumë modern, shumë i ri që është bërë, besoj se do japin një cilësi akoma më tepër në raport me ku ishim. Njëkohësisht kemi një shtim të një kardiologu nga 4 bëhen 5, pra plotësohet nomenklatura e rregullt. Kemi shtimin e një infeksionisti nga 1 ne bëhemi 2, pra plotësohet si kuadër. Imazheri. Dhe një shtesë tjetër është edhe shtimi imazherisë që nga tre mjek bën 4. Pra, të gjitha aparaturat do kenë mjekun specialist për të imazheria. Ne mbulojmë këto pjesë, pra pjesën e Shqipërisë së mesme, ku kemi Elbasanit, qytetin Elbasanit, Peqinit, kemi Cërrikun, Belçin, kemi Librazhdin, kemi Prenjasin. Kurse përsa i përket shërbimit të rezonancës, merë Berati, Skrapari dhe Kuqova. Kjo ndikon edhe për të lesuar disi fluksin në qendrën spitalore universitare në Tereza, apo jo? Gjithmonë, në futja këtyre aparaturave, moderne dhe të reja, pra ky mas pacientës, të cilës nuk janë pak, mund të shkojnë edhe 25.000 për 6 muaj që bëjnë ekzaminimet, e marrin në qendrën spitalore rajonale të spitalit Xhafer Kongoli. Dhe afrimi shërbimit të pacientëve dhe afrimi... është për të theksuar që skaneri nga vajtjat e mjeku dhe deri të përgjigje që merë është brënda 28 orve, kurse të rezonanca është rreth të 24 orëshi.
Drejtori i spitalit Agron Gaxho flet me gjuhën e shifrave. Vetëm 6 mujorin e parë këtë viti, thot ai, janë kryer rreth 20.000 vizita dhe konsulta mjekësore, 142.991 analiza laboratorike dhe 28.270 ekzaminime imazherike.